Moran, po kthejmë dhe njerë. Qashtja është të aspektet, ose si tem sielet ju parimore të përdikajve në Kosovë, do të kthejmë edhe pak mrapa, aty ku fillum, me që thatë puna Isa Mustafës me Pas Sharu, edhe njerë për të pësë, është qashtje se është ju parimore, është qashtje se është i shantazhum, është i paditun, ka kështetat kësi, qka është problemi për ato qka pojithu ti, se do të të përdu sa e din, qka është mirë dhe po veprën keqë. Nuk e di. Apo nuk e din qka është mirë? Jo, unë e di që... Jo ti, po ajpë. Unë e di që Zoti Mustafa e di sakt se ku është kufiri. Unë e di që Zoti Mustafa e di sakt se marveshja nuk është e sakt. Zoti Mustafa e ka trashegu një proces. Dhe sot e ka marë bajrakun për të mbrojt vetë. Unë thash duke që e ka marë shumë personale. Nuk e di nëse është i shantazhuar nga 70 dosjet që i ka në prokurori. Nuk e di nëse është i shantazhuar me diçka tjetër. Nuk e di nëse ka një presion që opinioni publiku, se të paktën unë nuk e di. Vala është dhe, a është dhe me posë kryeministër në 7 dosje, në asë i përflasim për këtë pjesë, e tash ministra u shkarku për e qeverisë, punëtor qeverisë, për shkarku për shkak të implikime juridike, kemi kryeministrin pothuajse me 7 dosje. Për këtë arsye do të kemi probleme me demarkacionin ose me asociacionin, se nuk kemi kryeministër i cili guxon me thonë jo kur duhet me thonë jo. Unë e thash që partitë politike janë ajo paradhoma e pushtetit. Edhe në modelin e Kosovës, përpos disa njerëzve të caktuar që janë liderët e partive politike që e kanë derën hapur, gjithë të tjertë në momentet të caktuara shtyhen me bryla edhe jo gjithmonë mbrin ata që duhet në dhomen e pushtetit.